السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف من يبيت يضط السلام عليكم يضط عاشت ليوار كاراتيا سيستر فيتيا. بسم الله الحمد لله وحده هو بعد. وعليك السلام. بو عاشت ليوما بلين دوشتا مرض بشان اذا preferume në disa raste për shkak që përshëndetin e njeriut edhe mirrobi me qenë aktiv. Pejgamberi sa pasëm ka porositën që muslimani me ushtru gjuajtjen me shtiz edhe kalorimin. Pse? Me qenë aktiv robi vazhdimisht muslimoni, vazhdimisht që ose ka i nevojitet shëndetit tina, aktiviteti, konduksionit tina, edhe kjo me lejnë Allah të zëllë futët në qështje, inshallah, si loj analogia, këton që përderi së është sërvitja dhe për shëndetin e ti edhe bën ma të fort, el mu'min në kauju, habbo illa Allah, minë mu'min në daif, besimtari i fort, është me i dashur të Allah dhe se besimtari dovet, me lejnë Allah të zëllë, kjo është e lejume edhe ndoshtë amurët me qenë dhe preferum. Allah zëllë dhe më smirë, sallallahu ala nëbina Muhammed, wa akhiru davana, alhamdulillah, rabbil alamin.